nuk do të hesht, Alvisa pas skandalit, mu desh ko për të patur një zë, është shprehur ajo. Alvisa Qarri është një nga vajzat që së fundmi ka qenë në qendër të vëmendjes pas skandalit të ndodhur javës së shkuar ku doli zbuluar e gjithë lidhja e saj me Hysenin, mes tyre pati akuzat forta. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Alvisa tregoi se ishte shantazhuar nga ai me disa video që ai zotëronte, ndërsa Hyseni nxorri lojën dhe detajet me bashkimin që ato të dy kanë dalë dhe kanë thyrë rregullat e emisionit. Pas gjithë kësaj, Alvisa tha gjithashtu se Hyseni e kërcënonte dhe kish trajtonte. Nuk e kam mohuar që kam patur kontakt, jam munduar me të gjithë forcën time që të mos hynte këtu. Që kur ka hyrë ai, ka qenë shumë keq dhe kam bërë çmos që të mos hynë në emision. Jam përpjekur ta zgjidh me konsensus. Është e qartë që nëse unë do të doja atë, nuk do të takoja bashkimin. Unë kam 2 javë që flas ditë dhe natë me bashkimin. Ajo ka reaguar sërish në rrjetet sociale duke shkruar se i është dashur kohë për të patur zë dhe tani që e ka, nuk do të hesht. Mund të shko për të patur një zë që të dëgjohet dhe tani që e kam, nuk do të hesht, ka shkruar Alvisa.